Pes përmendore të reja të heronve Macedonas që pritet të vendosen në qendër të kryeqytetit me leje në këshillit të shkupit janë kthyer tani më në mol sherri mes këshiltarve të BDI-s dhe PDSH-s. Këshiltari BDI-s Qemal Musliu edhe sot akuzoi kolegët e tij të PDSH-s se vendimi i tyre për të braktisur seancën e fundit është arsye e miratimit të vendimit për vendosjen e këtyre pes përmendoreve të tjera në qendër të shkupit. Qyteti i Shkupit për s'pari herë vendos për ngritjen e monumenteve historike. Këtë pun duheshte ne zbashku ta pengojmë seancën e kaluar. Ju e keni pas rendin e ditës edhe është indikative se ju ishi deri pikën e 14. Seancën e lëshuat pikrish kur duheshte debatohet dhe votohet për pikën 15, ku parashifte debat lidhje me propozim programin e ngritjes e monumenteve historike. Kam prit që zbashku, për arsye se ka qenë interesi për bashkët, edhe i BDI-s, edhe PDSH-s, votojmë kundër edhe ta pengojmë këtë propozim program. Ju atë nuk e bët, edhe unë nuk e di cilët janë arsyet pse ato nuk e bën. Ndërkohë, këshilltari PDSH-s Idriz Orana thot se ata ishin kundër rendit të ditës ku ishte vendosur pika për përmendoret, ndërsa akuzuan BDI-n se ishte ajo që e votoi në bashkëpunim me VMRO-DPMNE në rendin e ditës. Askush neve nuk na sugjeroi, po as na propozoi një send që ne të dimë që ato kërkojnë për krahin ton. Duke i pas parasysh të gjitha vendimet unanime që i votuan paraprakisht, qoftë për rendin e ditës, qoftë buxhetin, çështjet e përmendorëve janë të papranueshme për Partinë Demokratike Shqiptare. Ne themi haftazi që ne jemi kundër. Përmendoret, donacioni kujt është përmendoret? Nga ana e qeverisë, kush është në pushtetin qendror? Është VMRO BDI. Por ata syatën e t'i pyesin shefat e vetë se kanë pru këto përmendore këtu. Edhe nuk mund t'a hudhin fajn dhe t'a hudhin dukuj që e gjoja se nejmi ata. Nuk është puna që ne përmediu me jashtë të qarohemi, por është fakti është këtu. Ne patëm edhe propozime bashkë atëherë që thue ne interesin shqiptar. Interesin shqiptar pse votuat kundër emrave të UÇK-s t'i mbajnë rrugët në vendbanimet shqiptare. Pas miratimit të vendimit nga këshilli i qytetit të Shkupit, në pjesën qendrore të kryeqytetit së shpeti do të vendosen përmendoret e generalit Mihailo Apostolski, Pere Toshev, Gjorgji Sygarev, Nikola Petrov Rusinski dhe Andon Lazov Janaev Qoseto.